ka qenë emri më i lakuar në botën e showbizit, të paktën këto 2 muaj të fundit. Kjo për shkak të lidhjes së saj akoma të paqartë me Romeo Veshajn, ku shumë nga fansat mendojnë se ata i kanë dhënë përfundimisht duart njëri tjetrit. Heidi Baci aktualisht është angazhuar në panelin e emisionit Goca dhe Gra, ku po merr vëmendjen e djegëzve me paraqitjen e saj. Siç e thamë dhe më lart, ajo përfol për një ndarje të mundshme me saj dhe Romeos, por akoma nuk ka ardhur ndonjë reagim nga çifti. Heidi Baci është rikthyer në Milano, vend ky që ajo kaloi një pjesë të jetës së saj dhe ka treguar që ky vend i sjell shumë nostalgji. Nga burimet që kemi marr, bëhet me dije se ajo ka u thotuar vetme, pra, në asnjë moment me Romeon.